Dimër i ftoht në Shqipëri pensionistët pa kushte për të paraprirë këtë dimër të ashpër. Dimër i fort ka mbritur tashmë në Shqipëri dhe një numër i madh pensionistësh po përballen me vështirësi të mëdha për të kaluar këtë sezon dimër i cili po parashikohet të jetë shumë i ftohtë. Temperaturat e ulta, rreshtjet e borës dhe errat e forta në disa zona po i bëjnë shumë të moshuar të ndjehen të pambrojtur dhe pa mundësi për të siguruar mbrojtjen e nevojshme në shtëpitë e tyre. Shumë pensionistë që jetojnë me ndihmën e një pensioni të vogël nuk kanë mundësi të blejnë karburant, dru ose materiale të tjera për ngrohje. Disa prej tyre janë të detyruar të qëndrojnë në kushtet vështira ku ndjesia e të ftohtit bëhet e padurueshme. Ndërsa shërbimet sociale dhe bashkitë ofrojnë ndihmë për ata që kanë nevojë, mbështetja shpesh është e pamjaftueshme për të përballuar të gjitha nevojat e këtij grupi vulnerabël. Pensionistët janë një nga grupet më të ndjeshme ndaj të ftohtit dhe mungesa e kushteve për ngrohje mund të çojë në probleme shëndetësore të rrezikshme, siç janë infeksionet respiratore dhe problemet me qarkullimin e gjakut. Mjekët këshillojnë që personat më të moshuar të kenë kujdes të shtuar dhe të sigurohen që shtëpitë e tyre të jenë të ngrohta duke përdorur çdo mundësi që u ofrohet, përfshir ndihmën e ofruar nga organizatat lokale apo dhe qeveria. Në këtë kontekst është e nevojshme që autoritetet dhe shoqëria të bashkëpunojnë më shumë për të siguruar kushte më të mira për pensionistët gjatë dimrit. Vëmendje shtuar dhe mbështetja nga shteti janë patjetër të domosdoshme për të parandaluar vështirësitë që mund të përjetojnë ata dhe për të garantuar se asnjë qytetar nuk do të mbetet i pambrojtur ndaj kushteve të ashpra të motit.